Amfiteatri antik në qytetin e Durrësit është një prej objekteve më të vizituara për turistët, të cilët në 5 muajt e parë të vitit kanë shënuar një rritje me afro 49% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023. Jona Saraçi, specialiste e qendrës muzeore në Durrës, bëri me dije se rritja e numrit të vizitorëve ka nisur që në muajt e parë të vitit. Nga janari dhe në muajin maj e vitit 2024, kemi rritje shumë të ndjeshme të turistëve, edhe bëhet një krahasim shumë i dallueshëm lidhje me janarin dhe majin e vitit 2023. Ne kemi diku ke një diferencë 49% rritje nga maji i nga janari dhe maji i vitit 2023. Pra në vitin 2023 ne kemi 5000 vizitor nga kjo periudhë dhe në këtë vit 2024 kemi diku ke 8000 vizitor. Pra 49% rritje vizitorëve. Sipas saj, turistët vijnë nga shumë vende të botës, por ata që kryesojnë janë gjermanët dhe polakët, të cilët janë gjithashtu dhe turistët më detajist. Vizitorët në fakt kryesisht janë nga vende ndryshme, janë gjerman, janë spanjoll, janë polak, janë italian, por kryesisht më shumë kjo periudhë është që janë polak edhe gjerman, që vizitorin më së shumti. Të gjithë këto, në fakt gjermanët dhe polakët, të cilët janë më shumë që kanë më interese dhe më detajist. Ato janë edhe janë përqindje më të lartë të turistëve, ato e mbizotrojnë, por këto kanë më shumë interes, duke qenë se nuk e diskutojnë lidhje as çmimet e amfiteatrit, kanë interes, janë njerëz që të cilët pyesin gjithkohon për këtë, për atë, pra këto janë ato të cilët kanë më shumë interes. Saraçi tha se biletat për të vizituar amfiteatrin kanë të njëjtin çmim, duke ofruar oferta për disa kategori. Çmimi i biletave vazhdon pothuajse të njëjtë si vitit më parë. Ne kemi individë që është 3000 lekë për person ose 300 lekë, për grupet është 200 lekë, edhe për invalidët 1500 lekë, edhe për studentët është 100 lekë. Vazhdon jetë i çmim. Për stilin e verës, amfiteatri ka zgjatur dhe oraret për vizitorët. Ne oraret kemi zgjatur që në fillim të majit, duke qenë se kemi bërë një hapje më të shpejtë të sezonit turistik për shkak të turistëve, të cilët kanë pas interes më të lartë, ne jemi nga hëna deri në të diel, nga ora 9 deri në orën 7 të hapur çdo ditë pas një ditë pushimi, ora 9 deri në 7. Ne parashikojmë që në verë tani kemi një rritje edhe më të lartë të turistëve, duke qenë se në fillim të verës kemi rritje e mund ta quaj lirisht të jashtëzakonshme, presim që gjatë verës të vazhdojë ky ritëm i njëjtë. Duke se këtë vit turistët që janë të apasionuar për historinë dhe arkeologjinë po drejtohen të diktuar në amfiteatër dhe kullën veneciane, pasi muzeu arkeologjik po i nështrohet rikonstruksionit dhe nuk dihet se kur do të përfundojnë punimet atje.